Ne përmendëm ja ju e nas që Allahu ka përmend Kur'an. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. O ju njerëz, kini kujdes. Edhe o ju studenta, o ju nxënës, o ju profesorët të biologjisë, o ju profesorët të kimisë dhe të fizikës, o ju gjithë që merrini me shkencë, mos lodheni kot të mundoheni edhe të gjeni dikun tjetër prej ardhjen e njeriut. Ja, unë va të regoj, pse lodheni kot? Pse i bani miliarda dhe miliarda dhe qinda miliarda hargjime të gjejmë se a ish njeriu prej majmuni, a nuk ishte. A erdi njeriu si pasoj e disa algave që shumohan dhe nuk shumohan i shumerat, apo nuk ishte. Ja, thët unë të regoj. Si? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ja. Ne juve ju krijuam nga një mashkull edhe nga një femër, asgjë tjetër. Ky mashkull dhe kjo femër ishin njerëz. Kush ishin ata? Ishte Ademi alayhis salam edhe nana e nderuar e gjithë njerëzimit Hava alayhis salam. Ademi dhe Havaja. Mos mundoheni të ndëgjoni rena, se këto rena do kushtojnë, një biologji kushton 600 denar, bie fjala, apo 300 denar. Po duhet të bëhen me qinda mira biologjia të kopjohen, të botohen, edhe të ribotohen, edhe të shpërndana për shkolla, pse? Vetëm për një renë. Ti mësoj fëmijët tonë që njeri e pas ka prejardhen prej majmunis, takfirullah. Edhe ata të cilët vetë nxorën këtë teori, sot nuk i besojnë kësaj. Ende sot neve në botohen librat, fatkeqësisht, në botohen librat me teoritë e Darwinit që i mësojnë fëmijët shembull që njeriu ka një variant apo teorie e këtij njeriu i cili sikur të ishte gjallë ende teorisë vete nuk do i besonte vallahi ladhi. Nuk do i besonte, po ja ka vdek. Ende botohen libra të cilët na mësojnë që shqiptarët na qenë kanë të ardhur prej maleve. Mundohen të botohen. Historia të pakorrigjuara, gjeografia të pakorrigjuara. Muhamedi shpallet në për historia si një mbret i cili ka shliruar shumë vende, por me shpat. Edhe fëmiju i jote dhe imi do të mësoj këtë. Ka dalë, nuk është ashtu, prit pak. Se këtu ka rend, ka regula. Vetëm në shkencë nuk duhet të ketë rena dhe në fe. Jo se në diçka tjetër duhet të ketë, po spaku edhe këtu mu ketë. Rej këtu, reja gje, rej gjithë kundi. Spaku në fe dhe në shkencë nuk duhet të ketë rena. Ja në fe nuk ka, në shkencë mos falsifikohet. Ja shkencën ku e ketë. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum. Ne do të duhet dalin në fundin e ajetit ajo që neve na intereson, por jo kjo është komenti. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Edhe ju ban fise edhe popuj, fise edhe popuj, e dini pse? Vetëm me vetëm që të njiheni par asë gjën tjetër. A thua se Allahu Gjelle Gjelaluhu, i lartë madhëruari, krijuesi i gjithdijshmi, mëshiruesi, mëshirbërësi, a thua se nuk kishte mundësi t'i bante njerëzit krejt njëjtë. T'i bante të lumtur, t'i bante njësoj t'i bëj. T'i bëj krejt musliman, në Kur'an përmendet. Ne si kur të donim, do t'ju bonim krejt të një feje. Por, për t'ju sprovuar juve. Ja. E shet çfarë është filozofia, pse nuk jemi krejt musliman. E shet çfarë është filozofia, pse sot nuk jemi krejt në xhami. Sa është ditë shumë, dhe kush e don parën më shumë. E di, pa i do hupje 100 denar me mshel dyqanin. Do jetë katastrofë e madhe. Atë nuk do e zone gjumi i natës pastaj. Pse të hupje? Nuk e mshelën dyqanin. Nuk e di se një humbje tjetër do t'i humbje 100.000 euro. Amon ai nuk do t'a lidhja dënim me këtë se ka falë gjuma. Po ishte një taksirat shumë. E kam pas dalën. Nuk e kam pas dalën, ti nxore. Lidhe edhe kështu. E kam pas dalën. Çfarë është e fjalë e kam pas dalën? Jo çdo herë e kam pas të dalën. Lidhi ngjarjet. Lidhi ku ke gabu. Ku gabon? Ke frikë fukarallëkun se mshelën dyqanin ditën e xhumë. Pse? Se të shkojnë me shtëri të dyqanin tjetër. Dhe shohin që mbyllët, pastaj do mësohen se
Kje mba mbilur shpesh, nuk është serios në punë. Allahu të vabuje me dija atyre që ti e serios në punë, por se gjumanat nuk punon për hatat Allahu. Gjellëshanu, gjellëshanu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. O ju njerëz, ne sikur të donim do t'ju bënim krejt njësoj. Por ju bën popuj edhe fise ju bën. Çdo kund ke fis. Çdo kund ke fis. Qyteti i si qytet ka fiset e vete, apo shteti ka fiset e vete, apo kontinenti ka popujt e vete, kështu me radhë. Pse? Që të njihemi me zvete. Mos e mësot djalin, ti thuash, mos ka përce ka kisha. Jo, gjina është. Ose, kur të kaloj ka kisha, ti thuash, kthe koka se këto janë kështu. Jo. Ato janë një popull që ato mendojnë se janë në rrugën e drejt ashtu edhe shkojnë. Inshallah, Allahu edhe ato i udhëzon. Kështu. Pse se neve Kurani na mësoi ndryshe? Që të njihemi. Si kur ato mos ishin, ne nuk do të ishim në këtë formë që të binden a mirë në islam se shiko sa në shtremët që në ata. E shë sa keqen ato. Hajta falim namazin mirë, e shë ku shkojnë këtë e këtë. Njerë njavët i lutën Zotit. Po njeriu nuk do t'i lutët njerë njavët Zotit. Sa herë? Non stop. Pandër prerë hiq, edhe jashtë të namazit e i bëm namaz. Pse? Këtë la ilaha illallah, la subhanallah, elhamdulillah, hek të spihek. Hek të spihek. Mos e mëso ashtu. Pse? Ato janë një popull që Allahu i qëj që ne të njihemi me ata. Të kemi tolerancë ndaj tyre. Li të arefu, për të njohur, ti e gurbeqi, kur dhe njëshe Zviceranin, asë nere. Si kur ti ishte dhej, si ti shqiptare dhe Turqëri, apo diçka tjetër. Kur dhe njëshe, asë njerë, apo Gjermanin, apo Italianin. E tash ti ke obligim që ti japish një pasqir të mirë islamit. Të të tjerët që ata të lakmohen ke feje jote, jo ti të lakmohesh ka ato. Ka përcelat e vorët e atyre shkijeve, amon lakmijave të me hoqë, krejt në regull të tash, da? Po të ne pse nuk është regull? E në dhafetu minel iman, do të pengamere a.s. Pastërtia, dhët, është pjesë e imanit. Do hish të voreve, të disa vore muslimanësh, ke fri, të hish edhe danesh problema zëndë. Një javë të shumë është andra me fera. Pse? Pa pastru. A për ndryshe ti në son feja ndryshe. Do kaloj një i krishtetët këto. Këto edhe të vdek me të frikën, këto jo të gjallit. Kush e di si rinë edhe ato që kretet mrenda. Çfarë është kjo? Largim nga Kurani. Asë gjanë tjetër nuk është, hiq. Largim nga Kurani. Pse atë kush e mëson ato? Wallahi ladhim, Bibla nuk e mëson ato t'i pastruje varët. Por që ai e don pastërtin, sepse këtë pastërti para 1400 viteve, apo para 500-600 viteve, në Spanjë, kur varrezat muslimane lullzojshin, ato e murën ernekin prej nesh. Ja, e murën ernekin prej nesh. A ti s'ke kose, nuk kemi kose, meresh me hajmajlia. Ato kur mireshin me hajmajlia, shku në basë. Kur i lanë ato shku në parë. Te i kelan 114 suri i kelan në banësh. Që të mësojnë, njeri i papastër nuk është i afërt edhe të Allahu, vendi i papastër nuk bën edhe të fanesh, çorapi i papastër nuk bën shkosh në xhami, teshe e papastër dhe e gjersitur nuk bën shkosh në xhami, e kështu me radhë krejt, më në fund të kundërtën. Atër sa jemi të Kurani? Inne ekremekum. Shikonit. Kush janë atër të Allahu të afërmit? Kush janë të afërmit? Mos lakmohani të francezët, as të italianë, as të amerikanë, as të zvicranë, as të kanadezët. Por thot, lakmohuni, ku duhet të lakmohani? Inne ekremekum. As ke zënginët, as të fukarat, as të e bukuri, as të e shëmtuari, as të e bukura, as të e shëmtuara, as të e që ka veshje krejt originale, as të e që ka arna në për trup, apo në përveshje, portët. Shkoni, inne ekremekum inda Allahi etkakum. Më i miri edhe më i nderuari prej jush është më i devotshmi që është ke Allahu xhaleshan. Ja. Usos puna.